Zbulohet në Kolumbi vizatimet të bëra nga njeriu 13.000 vjet më parë. Kjo është dëshmia me lash që mbërin deri tek ne nga epoka parahistorike. Në zemër të pyllit të Amazonës, në një vend shumë larg zonave të banuara, në një varg shkëmbor 12 km të gjatë, janë gjetur vizatimet e njerëzve të lashtë. Janë imazhe treguese që flasin për përditshmërinë e jetës së asaj kohe dhe lidhjet mes njeriu dhe kafshëve të epokës akunajore, si mastodont, të ngjashëm me elefantët dhe të zhdukur prej kohësh, kuaj, kaprojnë, lëkurishnante, gjarpri, majmun, breshka, por në piktura tregohen edhe shumë bimë të ndryshme të kohës. Zbulimi është bërë në fillim të vitit 2020, por është publikuar në televizionin britanik Channel 4 vetëm tani me anë të një dokumentari. Kërkimet janë kryer nga një grup arkeologësh dhe kërkuesish britanik dhe kolumbian. Sipas tyre, zbulimi është mjaft i rëndësishëm pasi jo vetëm janë tregues të artit primitiv, por janë realizuar në një moment të vështirë të shoqëruar nga ndryshime klimatike ekstreme që solli edhe një transformim të bimësisë nga savanë që ishte dikur në pyll tropikal, sikurse është ende sot. Kërkuesit theksojnë se këto piktura janë një provë e jashtëzakonshme që tregon se si njerëzit përveç gjahut, kultivimit apo peshkimit, përdorin edhe artin si një formë komunikimi dhe socializimi.